Lark Eason mendonte se kishte parë gjithçka në karrierën e tij të gjatë si ekspert artit. Gjatë dekadave të tëra studimi, sytë e tij kishin kaluar mbi mijëra objekte, por asgjë nuk mund ta përgatiste për atë që do të ndodhte në fillim të vitit 2002. Ajo që nisi si një ditë e zakonshme pune në emisionin e famshëm Antiques Roadshow, u shndrua në një moment legjendar që do të diskutohej për vite me radhë. Një statujë e vogël, e mbajtur në duart e një gruaje të thjeshtë, do të bënte që një nga historianët më gjakftotë të botës të humbiste fjalët nga emocionet. Ndërsa pronarja e statujës po afrohej drejt tavolinës së vlerësimit, sytë e Masonit u fiksuan menjëherë mbi figurën e Luanit që ajo mbante. Si një njohës i thellë i artit kinez, ai dalloi diçka të jashtëzakonshme që nga larg. Pyetja e tij e parë erdhi me një nxitim të pazakontë, se si kishte rënë ky objekt në duart e saj. Përgjigjja e zonjës ishte çuditërisht e thjeshtë për një objekt aq madhështor. Ajo shpjegoi se statuja kishte qenë në familjen e saj për breza të tërë. Gjyshërit e saj e kishin blerë gjatë udhëtimeve të tyre në Kinë në fillim të shekullit të 20. Për dekada me radhë, ajo kishte qëndruar në shtëpinë e nënës së saj dhe më pas përfundoi në një qoshe të dhomës së ndenjes të pronares aktuale. Ajo madje i kishte vendosur edhe një emër për këdhelës, Leo. Për të, ishte thjesht një dekorim i vjetër shtëpie, por për Masonin, ai po shikonte historinë e gjallë. Mason u ndal për një moment, duke u përpjekur të ruante profesionalizmin, por zëri filloi t'i dridhej. Ky është një nga shembujt më të shkëlqyer të skulpturës kineze që kemi parë ndonjëherë në këtë emision, tha ai me një frym. Ai filloi të tregonte detajet mikroskopike përgjatë anëve të statujës. Skulptura ishte punuar me një precizion që vetëm një mjeshtër i vërtet i kohës mund ta arrinte. Muskujt e Luanit, shprehja e fytyrës dhe qëndrimi i tij tregonin një fuqi dhe elegancë që i kishte rezistuar kohës në mënyrë të pabesueshme. Ajo që e bënte këtë zbulim tronditës nuk ishte vetëm bukuria, por rariteti ekstrem. Mason shpjegoi se kishte parë versione të vogla të këtyre skulpturave nëpër ankane, por asgjë të kësaj madhësie, dhe mbi të gjitha, asgjë në këtë gjendje. Shumica e statujave që mbijetojnë për qindra vite mbajnë shenja lufte, gërvishtje apo thyrje, por Leo dukej i paprekur, sikur të kishte dalë nga duart e artistit vetëm dje. Të kesh diçka kaq të vjetër dhe kaq të ruajtur është pothuajse një mrekulli, shtoi eksperti. Zakonisht ka të paktën një goditje ose një çarje, por kjo është ruajtur në mënyrë të perfekte. Pronarja kishte një dyshim që e mundonte prej kohësh, pasi kishte vënë re se artisti nuk e kishte nënshkruar punën e tij në asnjë pjesë të statujës. Ajo e shpjegoi Masonit se kishte frikë se kjo mungesë e emrit të autorit do ta bënte objektin të dukej i pavlerë ose një kopje e rëndomt. Megjithatë, Mason buzëqeshi dhe e qetësoi menjëherë, duke i shpjeguar një fakt që shumë pak njerëz e dinë. Në atë kohë, skulptorët kinez konsideroheshin si xejtar dhe jo si artist me emër individual, ndaj veprat e tyre nuk nënshkruheshin pothuajse kurrë. Kjo mungesë firme nuk e ulte vlerën, përkundrazi, vërtetonte origjinalitetin e periudhës kur u krijua. Edhe më interesante ishte saktësimi i moshës së këtij objekti. Deri në atë moment, dikush tjetër i kishte thënë zonjës se statuja mund të ishte e dinastisë Ming, e cila është mjaft e njohur, por Mason, me sytë e tij të stërvitur, e korrigjoi me një pasion që i habiti të gjithë. Ai deklaroi se ky Luan i përkiste në fakt dinastisë Tang. Ky detaj ndryshoi gjithçka, sepse e zhvendosi datën e krijimit qindra vite më pas në kohë, diku midis shekullit të 6 dhe të 9. Kjo periudhë njihet botërisht si epoka e artë e Kinës antike, një kohë kur perandoria ishte në kulmin e fuqisë dhe lulëzimit të saj. Ishte një kohë kur muzika, letërsia dhe arkitektura arritën nivele që bota nuk i kishte parë kurrë më parë. Për t'ju dhënë një ide më të qartë mbi madhështinë e kësaj epoke, Leo u gëdent në të njëjtën kohë kur po ndërtoheshin shpellat famkeqe Longmen.
Ky është një kompleks gjigant me mijëra statuja budiste të gëdendura direkt në shkëmb, i cili sot mbrohet nga UNESCO si një kryevepër e gjenisë njerëzore. Të kesh në dhomën e ndenjes një objekt që është krijuar me të njëjtën teknik dhe në të njëjtën kohë me këto monumente botërore, është diçka që të lë pa frymë. Kur ky Luan u shfaq në emision, ai nuk mbeti thjesht një zbulim televiziv, por u bë një menjëherë lajm sensacional në të gjithë botën e antikiteteve dhe artit aziatik. Larry Cannell, redaktori i emisionit, deklaroi zyrtarisht se ky Luan është pa asnjë dyshim një nga objektet më të rëndësishme, nëse jo më i rëndësishmi, që është shfaqur në ekran në historinë e Antiques Roadshow. Ekspertët nga mbar bota filluan të diskutonin për faktin se si ishte e mundur që një statujë e tillë të mbijetonte kaq mirë jashtë mureve të një muzeu. Kur erdhi momenti i shumë pritur për të treguar vlerën monetare, në studio ra një heshtje absolute. Mason mori një frymë të thellë dhe u shpreh i sigurt se në një ankth të nivelit të lartë, statuja mund të shitej lehtësisht nga $120.000 deri në $180.000. Por ai shkoi edhe më tej, duke shpjeguar se nëse pronaria do të kërkonte ta siguronte këtë objekt, vlera e saj e sigurimit duhej të vendosej në të paktën $250.000. Ai theksoi se ky ishte një vlerësim konservativ të vitit 2002 dhe vlera e saj reale, shpirtërore dhe historike ishte e pamatshme. Imagjinoni për një moment një statujë e vogël të guri, vetëm 45 cm të lartë, që vlen sa një shtëpi luksoze. Në tregun sotëm të artit, kur kërkesa për objekte të ralla të dinastisë Tang është rritur sensacionalisht, kjo shifër mund të ishte shumë fishuar, duke kaluar ndoshta edhe $500.000. Megjithatë, ajo që ndodhi pas fikjes së kamerave ishte pjesa më prekse e historisë. Shumë njerëz do të prisnin se pronaria do të dërgonte menjëherë Luanin në një shtëpi ankande për të marrë paratë, por ajo bëri krejt të kundërtën. Edhe pse Mason e luti pothuajse që të konsideronte dorëzimin e statujës në një muze ku mund të ruhej në kushtet perfekte dhe të studiohej nga shkencëtarët, zonja vendosi ta merrte sërish në shtëpi me vete. Ajo tregoi se nuk ishte ardhur në emision për t'u pasuruar, por thjesht sepse kishte dashur të dinte të vërtetën për Leon, mikun që e kishte shoqëruar në shtëpi për kaq shumë vite. Leo u kthye sërish në qoshen e tij të preferuar në dhomën e ndenjes, larg dritave të skenës dhe vlerësimeve me miliona. Ai mbeti aty, si një dëshmitar i heshtur i një historie mijëvjeçare, duke pritur momentin kur do t'i kalojë brezit të ardhshëm të familjes si trashëgimia më e çmuar. Nëse ky histori ju bëri të mendoni për gjërat e vjetra që mund të keni në shtëpi, mos harroni të na tregoni mendimin tuaj në komente. Gjithashtu, bëni like videon dhe subscribe në kanalin ton për të mos humbur asnjë histori tjetër magjepsore mbi thesaret e fshehta të botës. Faleminderit që të ndruat me ne dhe shihemi së shpejti në videon tjetër.